Po gjithsesi unë e kam e kam kështu. Më mirë mos, më mirë mos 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 është më mirë nga ana Mentale. E. Aha. Më mirë fare se sa ta takoj pastaj s'dua të iki, pastaj më dhemb më shumë. E, më mirë mos ta takoj hiç se sa ta takoj 2 minuta edhe ta vuaj pastaj. Kurse kështu thua hajde, e ke ndarë mendjen, po të ngacmohet nervi, të ngacmohet zemra, pulson po ndryshe. Edhe nuk e di o bir. Angelo, ndiz mikrofonin. Me a banor së fut dje. Si? Me që i ku një fut se një. Banor së fut dje. Do që të martë. E po të shikoja, do me një dy apo jo, e, u mate një dy, e, e, e pe që të pash unë me hoqe dorën. Në rregull jo, të shikoj me, me qafë unë. Dje e ke plot ngjyra, a? Projmi. Interesant. Në ta shumë i mirë si po. Do ketë dinamika të ndryshme. Një me patë shumë situata ndryshme, shumë rejtë. Ne të vazhdon të po. Bukur, bukur shqipra. Muhabeti ja që Aty ku ishte pjesa më e Ti- bukur e projmit. ti Kur s'dole unë. Kur? Aty ku s'dole, kur s'dole. Po lera që të gjona atë ama Ma u që truri Jo patë edhe, edhe me nominime ka interesant. Mja jep mundësi tani me votu dikon tjetër, pse ke Po. kërkur se prit. do. Pjesa- Se prit edhe. Pjesa Të shtosh apo të shmerë. Të shtosh. Pjesa tënde nuk ishte Pjesa tënde ishte shumë e dhembshur. Po, Ne, domethënë, Gjesi. mirëmëngjes Tobi. Mirëmëngjes. Ndiz mikrofonin. Po nuk e mendon që ke një anë që do thotë Se po i kërkoja. apo s'ta s'ta s'e vret mendjen. Më kupton? Nga këta që o, po jo se Nuk do ai të flas për atë gjë. e di e di, di më ja. E kam i them për ta ndihmuar që mund të kenë ndikuar dhe negativisht nga ana e njerëzve që janë më të më Po, një kafe normal. Mirë, ja. Po. Vazhdon biznesi, ë? Vazhdo biznesi, vazhdo na thjesh amaneti. Biznesi jonë i fort, biznesi jonë qeliku. E, ku ja shpër e çakmakun tani më e? Jo, jo, Ta marrin nga dora këtu. jo me për tendin them unë ore. Ha. Kaloj këtu, kaloj këtu. Studio, ndiz mikrofonin. Po ju keni ndru bateritë gjithë? Ah, të si Po ju ndrush? po flini dje, më duket. S'ka ndrove ti më? Menova se pas menova se se pas në rrugë. E qove aty ti? Aty. Arroba. E po hyra aty edhe. Si vishësh për ditë ashtu? Ka vishur një hoodie. Palestër, kështu si do shosh ke Po për ditë stres e ka veshur. Po s'ke qenë i vëmendshëm. kam qenë, kam qenë. Jo, bashkë te dhoma. S'ke qenë aq. Tash çfarë bëjmë? Jo, jo. Do ta kishim mendën ke shumë gjëra. E, Bateritë? Se nuk të lënë protagonistët që të, të shikosh njerëzit që duhet të shohësh. E drejtë, Sepse e të drejtë. del Se të del dali para. përballë gjithë të ja ku jam. Tararam, tararam. Dararararararam. Okej, po mos u bëj edhe ti si protagonistët. Mos bën më bu. Okej. Si ke këto tendenca perikoloze me mua? Por është jam njeri i mirë. Pse më ngataron me të Okej, tjerë? ti lexoj si të duash, a po të them mos u bëj edhe ti. Atë kam me të fut mirë, se lexoj si të dush. Lexoj si unë të ta- duash. Unë ta thash e ta thash. Njerëzit e mirë. Ju Patjetër. thonë gjëra njerëzit e mirë. Kështu që mos u bëj edhe ti ashtu. Si do dalim ne sot? Dashamirësit dhe alatët e tu i ke dhe pa, pa, pa i kapur më vete. Ti dashamirësit dhe njerëzit që mendojnë se ke të drejtë, i ke dhe pa bërë si protagonist. Po sa po Kush nevoja ta bësh? O, ti je sa për i qind, për zotin. Këto filma, A, bëja në tjetër. Po. Reagimet e mia. Mendon se unë bëj filma më plak? Jo. Seriozisht. Prandaj të them mos u bëj si shoku. Unë edhe dua s'bëhem dot si ajo. Mendo, mendo, Edhe unë të mendo.